Të nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Ministri i Punëve të Brendshme Gjelal Sveçla në një intervistë ekskluzive për RTK-n ka folur për situatën në veri të Mitrovicës. Ai ka thënë se struktura që tentuan ta destabilizojnë vendin 2 ditë më parë morën urdhra nga Beogradi. Tutje Sveçla deklaroi se situata nuk ka qenë aq serioze sa u mundua ta paraqiste presidenti serb Aleksandar Vučić. Dy ditë pas tensioneve në verit të Mitrovicës në një intervist për RTK-n, ka dhënë detaje ministri i punve të brendshme Gjelal Sveçla. Ai ka thënë se ka qenë e pritshme se pas vendimit të reciprocitetit do të ketë reagim nga strukturat kriminale në veri të cilat urdhrat i marrin nga Beogradi. Reagimi tyre ishte i parakoshëm, shkak se nëse ju kujtohet, vendimi futej në fuqi 12 apo 24.00, kurse ata bllokuan rrugët në veri diku rreth orës 17.45. Do thotë pa asnjë arsye, pa asnjë indikacion të qartë çfarë do të ndodhë atje, me një vendim të Beogradit, pas takimit në Beograd dhe në Rashk, ata u ngutën dhe blokuan këtë rrugë me pretendimin se me vendimin për dokumentin për hyrje-dalje ne do të konfiskojmë letër njoftime tyre, do të shkatrojmë ato, gjithë të cilat u dëshmuan pastaj pas implementimit të vendimit se janë plotësisht pavërteta. Sveçla ka deklaruar se pjesëtarët të cilët i vendosen barikadat janë pjesë e gjandarmërisë serbe dhe në bazë të informacioneve ishin edhe të uniformuar. Kishin uniforma të zeza, pa shenja, pa logo. Dihet se ata kanë aktivizuar mbrojtjen civile. Dihet se një pjesë e tyre nuk janë nga Kosova, por janë ndihmë nga, e ashtu quajtur ndihmë nga Serbia. Dhe tashmë është publike se urdhrat i marrin nga Beogradi. Ky, siç duket, është një plan mafatgjat i cili është realizuar atë ditë. Ministri i Punëve të Brendshme ka folur edhe për mundësinë e përshkallëzimit të situatës pas zbatimit të reciprocitetit. Të gjitha analizat qojnë drejt asaj që nuk ka asnjë gjas që Serbia të pretendojë që të sulmoj Kosovën. Por me mendje të smura është llogari normale dhe nuk mund të bësh gjithmonë. Ndryshe, dje gjatë ditës, drejtori i policisë së Kosovës Samedin Mehmeti ka deklaruar se për tensionet e shkaktuara në veri, policia e Kosovës tashmë ka nisur hetimet. Për tensionet sërish, dje është deklaruar prezidentja Vjosa Osmani. Në një intervist për BBC-n, ajo tha se Serbia po ndihmohet nga Rusia për përshkallëzimin e situatës në Kosovë. Madje sipas presidentes, Serbia dhe Rusia janë të interesuara për të rikthyer tensionet në rajonin tonë. Por ajo u zotua se një qëllim i tillë serb s'do të lejohet në Kosovë. Ndjekim një pjesë të intervistës së saj. Tensionet po përshkallëzohen, megjithatë ka pasur përgatitjen nga Serbia, ndihmuar dhe nxitur nga Rusia për një kohë të gjatë, për të tentuar përshkallëzimin e Ballkanit perëndimor në përgjithësi dhe në Kosovë në veçanti. Në dekadën e fundit që Vučić ka drejtuar Serbinë, por veçanërisht në muajt e fundit, ata kanë vazhduar të mbështesin strukturat ilegale në veri të Kosovës, të cilat përbëhen nga bandat kriminale. Nëpërmjet tyre dhe duke i manipuluar, ata janë duke mbajtur pakicën serbe që jeton në Kosovë peng të këtyre politikave të gabuara. Kosova kur nuk ka kontribuar dhe nuk do të kontribuoj në përshkallëzim apo dhunë, por ne duhet të kuptojmë se jetojmë afër një fqinje që kontrollohet plotësisht nga Rusia. Veriu i vendit sot ka gjetur qetësin. Atje janë hapur të gjitha rrugët derisa dhe pikat kufitare në Jarin dhe Brnjak kanë nisur të funksionojnë pas ndërprerjes disa orësh të punës. Për situatën e krijuar, atje ka folur edhe sekretari i NATO-s, i cili ka bërë thirrje për qetësi, derisa ambasadori amerikan ka konfirmuar se veprimet e qeverisë ishin të koordinuara me faktorin ndërkombëtar. Ngjarjet në veri morën edhe interesimin e kreut të NATO-s.
Sekretari i përgjithshëm Jens Stoltenberg, një dit pas tërheqjes së barikadave nga sërbet e veriut, ka biseduar me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Ai ka thënë se të gjitha palët duhet ta ruajnë qetësinë dhe të shmangin veprimet e njëanshme, si dhe të mbështesin dialogun e ndërmjetësuar nga BE. Përderisa veprimet e qeverisë së Kosovës në veri ishin të koordinuara me komunitetin ndërkombëtar. Këtë ka konfirmuar ambasadori amerikan Jeffrey Hovenier. Ai tha përmes një postimi në Twitter se SBA-ja mirëpret vendimin e liderëve të Kosovës për pezullimin e përkohshëm të këtyre masave të reciprocitetit. Për dallim nga dy ditët e kaluara, në këtë rrugë të martën mund të lëvizet lirshëm. Ndodhemi në qytetin e Zubin Potokut në veri të Kosovës. Për dy ditë radhazi, sërbët lokal në afërsi të këtij qyteti, përkatësisht në fshatin Zupç, e bllokuan rrugën duke barikaduar deri në Bërnjak, ndërsa sot situata është krejtësisht e qetë. Tutje në rrugën që shpije deri në kufirin e Bërnjakut, vërjen lëvizje të pakta të automjeteve që kryesisht janë me targa KM. Derisa të pakta, janë veturat me targa të Kosovës që kalojnë në këtë rrugë. Përgjatë kësaj rrugë që përshkon bukuria e liçenit të Ujmanit, automjetet e këforit, të ndaluara për rreth, monitorojnë situatën, ndërsa ko pas kohe, në lëvizje, janë edhe policia e Kosovës. Në kufirin e Bërnjakut, nuk ka pritje e kolona, as në hyrje e as në dalje. Qytetarët sërb të cilët po kalonin andej, shprehen të kënaqur me sjelljen e policisë në kufi, derisa konfirmuan që nuk po aplikohet masa e reciprocitetit. Nuk na kanë kërkuar dokumente të tjera, është njësoj si që ka qenë deri me tani. Janë shumë të sjellshëm. Nuk kemi pasur asnjë problem. Nuk e di se çfarë do të ndodhë në shtator. Nuk e di se çfarë të them. Shpresojmë të jetë kështu deri në përfundim. Nuk presim që diçka e madhe të ndrojë. Kjo është që një dekadë presim të kalojmë mirë në pushim dhe të kthehemi prej këtu. Ndërsa nisi aplikimit të masave të reciprocitetit me vendim të qeverisë së Kosovës, është shtyr deri me 1 shtator. Mi propozim rezolutës për adresimin e rritjes së çmimeve, shqyrtimi i raportit vjetor të Agjencisë për Informim dhe Privatësi për vitin 2021, shqyrtimi i raportit vjetor të ndërmarrjes publike, operatori sistemit, transmisionit dhe tregut KOST. Po ashtu do të ketë devant parlamentar në lidhje me mos liberalizimin e vizave nga BE për Kosovën. Kryeministri Albin Kurti ka organizuar pritje për bashkëqendetarët në balkonin e objektit të qeverisë. Në njoftimin e zyrës së kryeministrit thuhet se në takimin e Kurtit me bashkëqendetarët e fushës së artit dhe të kulturës, si dhe me profesionistë të fushave të ndryshme, është biseduar nga afër për ide dhe mundësi të reja për bashkëpunim me mërkatën. Tutje në njoftim thuhet se Kurti theksoi vendimin e qeverisë për miratimin e programit për diplomaci qytetare që ka për qëllim përfshirjen aktive të mërgatës në politikë bërje dhe synon të forcojë lidhjen e saj me Kosovën. Drejtori i përgjithshëm i shërbimit spitalor klinik dhe universitar të Kosovës, Albon Krasniqi, ka dhënë ndërheqjen nga kjo detyrë, ndërsa në vend të tij është emëruar pranvera Zeinullahu Raqi. Këtë ndërheqje ai e bëri publike pas raportimit të komisionit në Komisionin Parlamentar për mbikëqyrjen e financave publike. Drejtori i përgjithshëm i shërbimit spitalor dhe klinik universitar të Kosovës, Albon Krasniqi, nuk dha asnjë sinjal se do të dorëhiqet nga pozita e tij, derisa raportoi në Komisionin Parlamentar për mbikëqyrje të financave publike. Madje për dorëhiqjen e tij nuk e tha asnjë fjalë, por njoftimin e dha bordi drejtues i SKUK-s. Ushtrues detyre u emërua pranvera Zeinullahu Raqi. Para sa të jepte dorëhiqje, Krasniqi i kërkoi komisionit që të rritën investimet në shëndetësi dhe ta paradalojnë ikjen e profesionistëve. Nga viti 2019, që 4 vite në nivel të SKUK-s, numri të punësuarve nuk është rritur për asnjë punëtor. 7438 i kemi në sistem 2019,
njësoj 2020, njësoj 2021, njësoj 2022. Ma djelë që akore pas bugjetore për vitin 2023, parashe numër të njëjtë të stafit në nivel të SHSQ-kës, pra po flasim për gjitha spitalet që kukën dhe institucionit tjera, dhe SHSQ-kës gjendet për balë një krizë serioze përse i përket mungesës së stafit shëndetësor. Antarët e komisionit e pyetën Krasniqin për trendin e ikjes së mjekëve dhe përmirësimin e shërbimeve. Ka një strategji apo jeni mbledhur ndonjëherë ju si drejtor bashkë me bordin apo me ministrin me zgjet me pas një strategji në politikë ç'është me lo me rujt stafin shëndetësor mos më ndaj. Ka raste të shpeshta që kur shkojmë për të marrë shërbim me një mjekësor, mjekët nuk gjenden në vendin e punës. Si e keni në plan që ta zbatoni të gjeturën e auditorit? Anashkallimi përgjegjësive, cilët dozëtor do të merren masat konform ligjit në fuqi. A kemi prap raste ku do më thonë janë profesor universitar drejtues të klinikave? Po mund të ketë, për shkak se është kërkesë decidive e statutit të SHSQ-kës që përparësi në zgjedhjen e drejtorëve të klinikave kanë profesorët e rregullt ose ata me thirrje akademike. Në mbledhje ishte paralajmëruar të marrë pjesë ministri i Shëndetësisë Rifat Latifi për shqyrtimin e raportit të auditimit për pasqyrat financiare të Ministrisë së Shëndetësisë, por ai mungoi me arsyetimin se ka një vizitë në spitalin e Mitrovicës. Deputeti shqiptar në Parlamentin e Serbisë Shaip Kamberi ka atakuar ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Beograd Christopher Hill. A i ka thënë se në takim diskutuan për kërkesat që i ka ndërguar presidentit Vučić. Përmes një postimi në rrjetin social Facebook, Kamberi ka thënë se prezenca më e madhe shërbanës në Lugin dhe përkraja kërkesave të tyre legjitime ishin temë e bashkëbisedimit. Ndërsa fluksi i margjimtarëve që po vizitojnë Luginën e Preshevës ditëve të fundit është i lartë. Ka shumë prej tyre që përveç pushimeve në vendlindje kanë interesime dhe të investojnë. Mirë po thonë se nuk kanë ndonjë orientim se ku duhet të investojnë. Islam dhe Ismail Maliqi janë dy vëllezër margjimtar afaris nga Preshevë që veprojnë në Zvicër. Malli për vendlindjen i sjell shpesh në Preshevë, por ata ndjehen keq që nuk kanë ndonjë organizim i cili do të mund të orientonte për investime këtu. Atë ne që 26 vite jemi në margjim, kem biznesin ton atje që 10 vite gati. Po për investimet këtu në Preshevë nuk po mvarët për nevna me dëshirë investojmë, po pushteti lokal nuk ka bërë diçka të tillë që me mujtën na motni sigurt këtu për investime. E në komunën e Bujanocit ka disa ditë që për ndërta mërgjimtarëve janë vendosur flamujt e Shteteve të Bashkimit Evropian në të cilat jetojnë mërgjimtarë shqiptarë të Luginës e Preshevës. Kryetari komunës Nagi Parifi ka prit në kabinetin e ti shumë mërgjimtarë të cilive ju ka prezentuar projekte konkrete ku ata mund të investojnë. Kam propozuar projekt dokumentacione ku ka mundësi të investojnë ato, janë gati dhe shpresoj se në të ardhmen do të japin kontributin e vetë, më mirë të investojnë vendlindje se sa rinia të migroje në vendet e perëndimit. Si mërgjimtar, sot i kemi të gjitha kapacitetet në disponim, si kapacitetin arsimor, ekspert ndryshme, lëmive ndryshme, kapacitetet materiale, vetëm na mungon forma organizative për projekte jetike. Ardhja mërgjimtarve i ka dhënë një gjallëri Luginës e Preshevës. Për bizneset e këtushme, muajt e mërgjimtarve janë muajt që sigurojnë mbijetesën e tërë vitit. Gjatë sezonës, domethënë, është qarkullimi për 100% më i forcë jashtë sezonës. Domethënë, është një qarkullim tepër i mirë. Shpresojmë të vinë sa më shpesh, sa më shumë. Pa ndihmën e këtyre grupeçave nuk mund të mbijetojnë bashkë si duhet. Më se 40% e popullatës shqiptare në Luginë të Preshevës, sipas statistikave, jetojnë në vendet e Evropës Perëndimore edhe në Amerikë. Remitencat e tyre paraqesin një potencial jashtëzakonisht të rëndësishëm për mbijetesën e popullatës shqiptare në këtë krahinë, ku zhvillimi ekonomik, punësimi dhe standardi jetës është më i ulët në rajon. Mbështetja amerikane për Tajvanin është e blinduar, ka thënë udhëheqësja e Kongresit Amerikan Nancy Pelosi në Tajvan. Kina e ka kundërshtuar këtë vizitë, ndërsa Ministri i Punëve të Jashtme ka thënë se Tajvani është pjesë e patjetërsueshme e Kinës. Zonton Yu Pelosi i Zhang Liling
Udhëheqësja e Kongresit Amerikan, një herit zyrtarja më e lartë nga Partia Demokratike SBA-s, Nancy Pelosi, e cila po qëndron në Taiwan, ishullin e diskutueshëm i cili vetë qeveriset, por Kina ka pretendime dhe konsideron si provincë të saj të shkëputur, ka thënë se mbështetja amerikane për Taiwanin është e blinduar. Pelosi ka takuar presidentën e Taiwanit, Tsai Ing-wen, ndërsa ka thënë se delegacioni amerikan po e viziton ishullin për ta bërë të qartë se SBA nuk do ta braktisë. 43 years ago, with the Taiwan Relations Act, America made a bedrock promise to always stand with Taiwan. 43 vjet më parë, Amerika e dha një premtim se gjithmonë do të qëndron dhe përkrah Taiwanin. Sot erdhëm këtu për ta bërë të qartë se nuk do të braktisim angazhimin ton për Taiwanin. Vizitën e udhëheqësit të Kongresit Amerikan e ka kundërshtuar ashpër Kina dhe ka thënë se SBA do ta paguan çmimin për këtë vizitë. Kina, me të mbërritur aeroplani i zyrtarës amerikane, ka dërguar rreth 20 aeroplan ushtarak në ngushtisën e Taiwanit, për të cilët Taiwani ka thënë se kanë hyrë brenda zonës së saj mbrojtëse. Më pas, Kina ka njoftuar se ushtria qlirimtare popullore do të kryej ushtrime ushtarake me armë të vërteta në det dhe në ajër rreth Taiwanit gjatë kësaj jave, duke i paralajmëruar kështu anijet dhe aeroplanet që të mos futen në zonat ku do të kryhen stërvitjet. Ndaj vizitës së Pelosit në Taiwan, ministri kinez i punëve të jashtme Wang Yi ka lëshuar një komunikat ku kundërshtohet vizita e udhëheqës së Kongresit. Wang vizitën e ka quajtur provokim të hapur politik dhe seriozisht e cenon parimin mbi një Kinë të vetme dhe cenon sovranitetin e Kinës. Taiwani është pjesë e patjetërsueshme e Kinës, ka thënë Yi. Të ndërruar shikues, ishte kjo të rrat që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Bashkë do të takohemi në edicion në orës 12:00. Miru pafshim.